Washingtonit, e cila ishte pastaj nënshkruar nga kryeministri Hoti, në fakt nuk ishte një version shumë i dopt i asaj në cilën janë dakorduar në parim të dy presidentët, presidenti i Kosovës dhe presidenti Trump. Mendoj që atëherë është humbur një momentum i rëndësishëm, historik, edhe pse marrveshja e Washingtonit është i ka dhënë diçka Kosovës, njohen shumë të rëndësishme nga Izraeli dhe ka levizur në disa drejtime specifike, që nga jo ko mund të themi që të dy presidentët demokrat, nëse i vlerësojmë objektivisht, ishin shumë të dëmshëm për Kosovën në shumë drejtime, jo për shkak do një vendimi, po për shkak mos vendimeve strategjike që janë marur. Do më thënë, sa i përket presidentit Obama, unë mendoj që është njëri për presidentëve më dopt që ka pasur Amerika për shumë dekada, po presidenti Biden kishim pritje të mëdha, sepse a ishte edhe vetë i lidhur me Kosovën familjarisht, për shkak aktivitetit të tij të hershëm në raport me Kosovën, por edhe shumë çështjeve tjera. Pra nuk ndodhi asgjë, ishte një lëvizje, si të them, pa rezultat, edhe normal që fajtor, po ai nuk është jetim, se fajtori duhet të kërkohet edhe në Prishtinë për shkak të disa lëvizjeve të pamatura dhe taktike në raport me Washingtonin që rezultuan të ishin të dëmshme. Unë mendoj që do të kthehet një momentum dhe do të ketë lëvizje. Tani se çfarë lëvizje do të ndodhë, ajo varet edhe vetë nga Prishtina. Po. Nëse nuk kemi ndryshim të udhëheqësisë në Prishtinë, atëherë rezultati do të jetë dramatik edhe nashta katastrofik, duke marrë parasysh edhe deklarimet, edhe politikat, edhe raportet shumë jo të pamatura dhe jo korrekte nga kryeministri Kurti në raport me presidentin Trump dhe administratën e tij, gjë që unë besoj që edhe ju e dini karakterin e presidentit Trump, ai nuk haron dhe është paksa edhe hakmarrës.